Ushqimet. Supa me perime duhet të jetë bazë. Çaji i malit është shumë i mirë për të lehtësuar irritimin e mukozave të rrugëve të sipërme të frymëmarrjes. Nuk lejohet të jepet mishi, bylmeti, qumështi, sidomos qumështi, veza kur është me temperaturë të lartë, sepse këto janë ushqime proteinike dhe nuk ka gjë që nuk mori proteina një ditë. Do ta marri të nesërmen. Por kanë veti piretike, rritin, pra proteinat rritin temperaturën e brendshme, zgjatin atë efektin e kohën e shërimit të temperaturës, e qetësimit të temperaturës. Pra nuk lejohen proteina, por lëngje frutash të freskëta, jo me konservant, jo me ngjyrues dhe mundësisht të jenë të stinës.